Sot jam zgjuar në mëngjes edhe më dilnin lot se merrja vesh se. Po çka kam kështu? Kërkoj se në gjojnë që ti jashtë për shembull. Nuk e kupton, nuk e kupton. Nuk e kupton fare. Kur ka ardhur ditën e parë Vis, më thoshte mu, kur të flasin tjerë thuj, okej, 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 mirë, mirë, thosha se këtu do jemi. Unë, unë, Jo, jo, për mirë i ke thonë edhe ti, po po thonë edhe si atë se atë se diskutoj fare. Unë me gjëra të koti nuk merrem. Hmm? Unë me një shaka bëj një gjë, po merrem me gjëra që të I thash se pyetëm me bukë. Po të me këtë ça patët me këtë, në qoftë se më lejohet të pyes. Me Jonën, që ishte problemi? Po vjen atë të flet shumë me tonin e zërit se po të fliste ty, e? Po. Dhe po shte mua thoj pak. Po më ka bërë një dy tre herë. Merr ma çik atë, kap ma çik këtë. Po, po, këtu po. I thashë unë, e lash një herë dy herë. E lash një herë dy herë. Mos u fol më kështu madje se s'jam ç'të kam një borxh unë duke flet kështu. Pasi se kuptoj se kur e shikon në sy, duket tjetër njeri, ka një sy të ëmbël, të pastër. Sjellja s'më korrespondon fare me sytë. Të vjen e zor më drejt se në vetë mënyrë që të vjen zor me i thonë tjetrit dhe me i vendos kufi të vjen zor se dukesh sikur je tu i bajt sikletin. Ore, po s'jam 5 vjeç tani them ty, merr ma këtë. Më erdhi zor faktikisht unë thjesht jam distancu se nuk ashtu, po nuk mund të më thosh ti mu të në banjo, të më thosh ti mu të në banjo. Në një sekondë, se dhe se...